Kuvendi do t'i dërgoj gjykatës kushtetuese kërkesën e një grupi deputetësh opozitar, të cilët pretendojnë se deputeti socialist Koço Kokdhima ka shkelur kushtetutën, pasi ka përfituar funde publike dhe përpasoj duhet t'i hiqet mandati. Vendimin opozita e konsideroi si një fitore politike. Sot ishin shamat, nuk mund të kundërshtonin më, sepse vendimi gjykatës kushtetuese ndërkohë ishte publikuar dhe në këtë kuptim mbledhja u mbyll pozitivisht. Por sigurisht që betejat tona vazhdojnë. Kjo luftë ka një dallgë në ngritje në këtë rast, por unë jam i bindur që nuk mbaron këtu. Para këtij vendimi në mbledhjen e Këshillit të Mandateve dhe Rregullores, opozita dhe avokati i deputetit Kokdhima paraqiten argumentat në mbrojtje të pozicioneve të tyre. I takon vetëm gjykatës kushtetuese të vlerësoj çështjen e meritës nëse deputeti e ka shkelur apo jo kushtetutën dhe e zhvesh parlamentin nga mundësia për të hyrë çështë vlerësimi të meritës. Ajo që të bie në sy është fakti që me rastet dhe papajtueshmëri që caktohen në ligjin për konflikt dhe interesit, është rrëzuar si një kërkesë e palegjitimuar. E vërtet fakti që në pikën 25, gjykata ka arritur në konkluzionin që kërkuesi legjitimohet vetëm për kërkesën për interpretimin e pikës 4, që do të thotë që janë vetëm rastet e përfitimit nga pasuria shtetit ose pushtetit vendor. Vendimi i Këshillit vjen pasi gjykata kushtetuese vlerësoi si shkelje të ligjit themeltar faktin se parlamenti kishte rrëzuar kërkesën e opozitës që mandati i deputetit socialist të kalonte për shqyrtim në organin më të lartë ligjor.